U desh të shënoj një ngjarje rënd me bilanc tragjik, 4 viktima dhe 2 të plagosur që në Velipojte zbarkonte policia e shtetit në bashkëpunim me agjencinë kombëtare të bregdetit për të ndërhyrë për verifikimin e hapësirave publike. Operacioni Bregdet Yn konfirmoi se në plazhin e Velipojës disa hoteleve nuk u kanë dhënë shfrytëzim, si përfaqen përpara objektit. Rasti i familjes Shabi është një prej tyre. Pronarja denoncon jo vetëm që përpara hotelit i kanë sjellë një subjekt tjetër, por edhe parcelën që ka fituar, një pjesë ja kanë zaptuar. Po si më ka biznesi tjetër? Unë nuk jam e marrë me një pra biznesi tjetër. Atë zgjidhëm ato që kanë malen, që kanë hartën digjitale. Drejtori për rendin në policinë e Shkodrës e pranoi problematikën, por për zgjidhjen i adresoi tek institucionet që japin lejet. Theksoi se fokusi i tyre tani është palishmëria. Burim konflikti nuk ka asnjë subjekt. Ndërsa pushuesit ngritën shqetësimin për mos përcaktimin e hapësirave publike në plazhe, kritik që drejtuesit e policisë i adresuan bashkisë Shkodër. Do ta shkruajnë, do ta nxjerrim atë. Kur bashkisë? Absolutisht, çe nesër. Nga 27 subjekte të verifikuara nga Grukderdhja e Bunës deri në Vilut 2, kishin zënë më shumë hapësir nga sa ishte parashikuar nga leja për katse në Ilbenia. Ndaj aty u sekuestruan 40 shazlone dhe rreth 20 çadra. Efektivët e policisë së shtetit, ato të policisë bashkiake, IKMT dhe tatimet, më synë në të njëjtën kohë bregdetin nga veriu në jug. Në disa plazhe madje ishin më shumë se pushuesit. Një pjesë e subjekteve që u penalizuan, akuzuan për vonesa në lëshimin e lejeve për shfrytëzimin e plazheve, çka u kushtoi sekuestrimin e shezloneve dhe çadrave. Kom apliku, s'ka dal leja? Në total u sekuestruan 1132 shezlone dhe 537 çadra, të cilat nuk do të kthehen më subjekteve të kapura në shkelje të ligjit.